Punonjësit e sistemit shëndetësor në qytetin e Shkodrës ishin të intervistuarit e radhës nga mikrofoni gazetarëve të radiotelevizionit shqiptar. Preferencat kryesore ishin për emisione që trajtojnë çështjet e shëndetësisë, emisione kulturore, filmat shqiptar, por edhe programet sportive. Interesi sigurisht është profesional, sa i përket të gjitha informacioneve që kanë lidhje me profesionin e mjekut. Në përgjithësi i ndjekim programet në RTS, sidomos RTS Shkodrën, i ndjekim dhe na pëlqejnë sidomos ato kulturore. Sportin, filmat shqiptar, ka programacione të larmishme realisht. Të intervistuarit kërkuan më shumë debate në funksion të përmirësimit të sistemit shëndetësor dhe arsimor, si dhe emisione që sjellin në ekran, histori motivuese dhe inkurajuese për shoqërinë. Më tepër do doja që të kishte debate në lidhje me përmirësimin e disa gjërave, sidomos tek arsimi, shëndetësia, ana kulturore, drejtimi i të rive në për këto shkollat profesionale. Të ketë programe për natyre dhe mbrojtjen e natyres. Investimi im do të ishte në një kohë më të vonshme, sigurisht për natyren, po ashtu edhe për kafshët. Unë do të kisha mënu që një emision i vlefshëm ose që do të kishte ngjallë interes, do të kishte ka një emision që lidhet me nërë të tjera, flet edhe për edukimin shëndetësor, ose emisionet e tjera, histori motivuese, inkurajuese.